Do të kalim tek vepra e radhës. Unë e përmenda pak më herët në program që është hera e parë që ne do të sjellim një artist nga Kosova. Dhe ai është pikërisht Bardhyl Bejtullahu nëpërmjet një peizazhi imagjinar abstrakt, do të quaj në fakt me përmasa 180 cm, teknik mikse dhe akrilik dhe pasteli ndyrshëm, një vepër e vitit 2022 e sjell për ju nëpërmjet çmimit 1200 euro. Në fakt kemi patur disa biseda të ndryshme dhe ka qenë vetë autori që na ka shkruar në faqen tonë të Instagramit topchannel.artkant si një marrëdhënie të veçantë me Top Channel, patjetër si një ekran i madh dhe shumë i dashur për të gjithë shqiptarët e Kosovës, por nga ana tjetër ne kemi patur shumë oferta dhe kërkesa nga Kosova. E kemi thënë që me kohën do të mundemi që ta zirojmë edhe tregun tonë dhe pse jo të deportojmë edhe përtej Shqipërisë me shumë kënaqësi. Patjetër ne kemi një dobësi të veçantë për gjithë publikun e Kosovës dhe unë jam e bindur që edhe ju mund të gjeni veten tuaj në programin Artkant. Pra, një peizazh i tillë i abstraguar i sjell nëpërmjet një teknike mikse që ne e kemi zgjedhur ta përfaqësojmë në programin Artkant. Bardhyl Bejtullahu ka lindur në vitin 1974 në Suareg dhe sigurisht që ka një vendbanim në Prishtinë dhe ne do të kemi mundësi që të kemi patjetër edhe një jetëshkrim më të zgjeruar, por do të pyesim dhe vetë artistin sepse kemi prezant në studio. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Dhe ju mund të shihni njëkohësisht edhe veprën e tij. Po, tashmë në detaje. Ia dhe firma në fund, Bardhyl Bejtullahu 2022. Profesori asociuar në Fakultetin e Arteve të Bukura në Universitetin e Prishtinës si prej vitit 2012. Producent i dy filmave të metrazhit të gjatë dhe disa dokumentareve me metrazh të shkurtër. Adhurues i artit abstrakt, mund të shihet shumë mirë, sepse është po ky art të cilin ai lëvron duke kombinuar teknika dhe mediume të ndryshme, pjesëmarrës në shumë ekspozita po si në Shqipëri, Maqedoni, Greqi, Zvicër, Turqi, Austri, Itali e të tjerë, por edhe ekspozitat të veta personale në Kosovë, në Shqipëri, po edhe këtu në vendin tonë, në Maqedoni, Greqi, Serbi, Gjermani e të tjerë. Ju jeni gjithashtu edhe një koleksionues si veprave të ndryshme, apo jo? Për para se të themi dy fjalë për veprën, nga ka lindur ky pasion i koleksionimit, apo sigurisht ju adhuroni të bukurën? Sigurisht e adhuroj të bukurën, por fillimisht desha t'ju falenderoj për ftesën. Është një kënaqësi. Edhe t'ju përgëzoj për formatin e këtij emisioni që është vërtet i veçantë dhe t'ju përcjelli mesazhet nga Kosova që edhe atje pëlqejt shumë dhe është mjaft i ndjekur nga artistët. Faleminderit. E përshëndesim edhe gjithë publikun nga Kosova, ju duam shumë. Një mundësi shumë e mirë për artdashtit, për koleksionuesit e artit, si edhe për artistët e ri dhe ata që kanë lënë gjurmë në historinë e artit. Unë jam një koleksionist, e kam cek aty, s'moj me thënë që jam koleksionist shumë i madhë, po para pëlqej të koleksionoj vepra, sidomos ato cilat që kanë lënë gjurmë në histori nga artistë që kanë kalu më parë, ose edhe nga artistët e ditë cilët tani veç po lënë gjurmë në artë. Tani, ju përveç sigurisht artist vizual, ju para pëlqeni edhe kinematografin, apo jo një producent, nga në tjetër keni mos gaboj një shpi filmike apo studio grafike, pra jeni, le të themi, në një farë mënyre, një njëri që lëvroni në disa fushët të ndryshme të krimtarisë. Po, ashtu në vetë puna në ka lidhë që kemi një produksion edhe i bënd 5-16 vite histori tani e kompani, për ato dhe nga ka lidhë fusha e filmit dhe videos kryesisht, dhe jam producenti dy filmat gjatë që sheceke dhe juve, dhe disa dokumentarve dhe filmave të shkurt. Por më me knasi, mire me artin vizuel, artin figurativ. Absolutisht. Ne po shumë këtu një vejë për tuajën, unë duat të di pak rreth historiku të krimit të saj, këtë peizazh imagjinar i sjellë kështu në mënyrë abstrakte, ju e zëllët vetë, sigurisht e vejë për që të vinë të këtu, pra në studion e programit tonë, çka për te i saj? Po, kjo është një nga veprat që i kam punuar kohëve të fundit, sidomos në pjesën e pandemisë e kdej. Të gjithë e dim çfarë faze na solli pandemia dhe si u ndinim të gjithë dhe kishim nevojë që të kishim pak emocione më të mira, një motiv më të mirë për ta parë para vitit dhe vetë ngjyrat ndoshta tregojnë nëse nuancat që përzgjedhi, kush do të qëndron para kësaj pikture, mos të thonë vepër se janë kritikët këtë që vdesoj, të ndihet pak të në mirë. Unë e kam paraqit një peizazh imaginar, ashtu që unë e shof, por sigurisht që nuk do të thotë që do të thëmë shumë fjalë për vepërën, pasi që
Kam qef të dëgjoj të tjerët ashtu si e përjetoj dhe si që ndin. Atëher Genci, si e ndin tik të vepër? Do më të spartë dhe doja të thoja që lidhe me diskin e mazë dhe artër vizuale është... është dukshme? Është, jo, është diçka të jetë organike, sepse njëra ka artin, e ka imajin statik, në kësa tjetra e ka imajin lëvizje. Kështu që të dyja kanë bëjmë imajin, është organike. Mm-hmm. Ndërkohë që në këtë vepër ne kemi e para punës si herë shoh një peisazh që është tet i freskët. Po ta marrë ndonjë nuk e di pse e ke mbajtur me ngjyra tet freskë, jeshilja ke mbajtur dy llojet e jeshileve, kemi oranxha të cilat lodrojnë me njëra tjetrën, duke futur një oranxh të fortë në mes për të bërë një lloj ndarje dhe qiellin e mban tet delikat. Do të thojë që gjithatë ndihet një vepër tet delikate ku kemi të ngrohta dhe ftohta që krijon një lloj një lloj balance, por unë kisha një pyetje për artistin, e cila çfarë keni dashur përfaqësoni përmes atij gardhi që keni vendosur në mes të kësaj fushe e cila duket si një si një gjelbër hyjnore, por që ti e ke thyer përmes agresivitetit të gardhit që e ke ndërtuar qëllimisht në mënyrë agresive. Po zakonisht në peisazhet hasim në gardhë dhe janë identiteti i peisazhit mund të them, po si që dhe shifni, në gjitha punët e minja dhe në këto këtu, dominon pak edhe ndikimi i grafikës edhe në thymjen kompozicionale, që do shta është futur dhe si gardë, por dhe si thymje e fort e vijes e cila dashe në si grafiste për cilin pak edhe në piktur. Do doja dhja nëse ka një narrativ për te vendoses të këti gardi, do më dhënë, një ndojnë dasin, ndojnë... A ka dasit, mësa, kjo është pytja? Nuk do thëj ashtu, ndoshta i shojmë dhe vetë tokat në për pejsaje, ose pjesët cilat e ndarë, se cilat pjesën e vetë ashtu, po ma shumë më të them që është një thyrje grafike e kompozicionet që unë kam ditë të bëjnë atë moment. Ndërko kemi edhe dy pëmë të cilat ngrihen me një loj agresiviteti dhe duke si kur mundohen të kërën një mardhënje me njëra tjetërën, por sa më tepër e afrohen, një kosisht dhe i largohen. Të ndoja opinionin tuaj për të. Ashtu si që mora ti ose ofruon, ose largohon, kështu kësha pas shef me Elon, se cili li ta komentojnë në mënyrën e vetë, që shdo që e shef, unë e kam di kështu që e shoqërojnë njëna tjetërën, si do që e marrin të tjerët, ashtu kishë me qenë mas miri. E vërtet, pra një dritare hapur, si gjithë artistët bëjmë e veprat të tyre. Bardhull, të falenderoj. Një knajtësi e veçantë, ma përshëndet publiku në Kosovë, edhe mirë se të vini. Dritare në programit Artkan dhe keni gjithë mund të hapur. Do doja thoja që është një vepër e mirë menduar, shumë e freskët, e këndshme, për këdo që cili do të ketë një vepër që të ambaj në ambjenet e ti, të identifikohet dhe një kohësisht të ketë një vepër të jetë originale nga një artist i cili është i mirë formuar, kjo do të ishte rasti më i mirë i mundshëm. Dhe në teknikën e aquatintit, do doja të theksoj që është një teknikë e veçantë dhe mund të themi mbretëresha e teknikave në artët grafike. Të falenderoj Genci, zonja dhe zotrinj, ishte ky programi numër 47 në Artkant. Festojmë pra një vjetorin në këtë muaj mars. E kemi filluar një vit më parë këtë aventurë televizive dhe ja ku jemi sot me pothuajse 40 vepra të shitura në këto programe dhe një mori patjetër vepra të prezantuara. E theksojmë dhe njerë që guri madhi është qytur në përmjet lerës 5.000 euro. Prezentojmë dhe njerë shkurtimisht të gjitha veprat me slajde, shpet e shpet regjia, që farë kemi prezentuar sot, Lume Bloshmin, e kemi njësur në fillim, më pas kemi vijuar në përmjet Aristotel Papës dhe pejsajgjët të ti, Bëgjet Pulenjës, Zoracit dhe kemi mbyllur me Bardhyl Betulau. Unë sigurisht që falenderoj shumë, juroj fundjavë të këndshme, kujdesuni për veten. Mirupafshim. Mirupafshim.